Regia, herën tjetër ju nderuam, regia, ta shtoj një minut, nuk të ndërprejti, e po të fatin, ma të mirë se të tjerët, po dhe, po ta dhash një minut shtes për me përmbyllë fjallin, është me fakte që to, vetëm regia nuk të ndërprejti, para se une me deklaru publikisht për më ta shtu një minut, regia shtoj një minut. Regia e shtoj për shkak që dërtova president të tiju, po jo, zot, nise pa dhe një minut shtes. Rrjedhimisht i keni 200.000 qytetarë që kanë shu vendin, me potencialin që se cili prej tyre, kur jepët mundësia me dalë prej këti vendi. Ulluni seriosisht, leni këto aspekte toksike debatit. Inderum, regia, ta shtoj një minut, nuk të ndërprejti, e po të fatin, ma të mirë se të tjerët, po dhe, po ta dhash një minut shtes për me përmbyllë fjallin, është me fakte që to, vetëm regia nuk të ndërprejti, para se une me deklaru publikisht për më ta shtu një minut, regia shtoj një minut. Regia e shtoj për shkak që dërtova president të tiju, po jo, zot, nise pa dhe një minut shtes, të lutëm shkollën vendin tënë. Deputetja në radhë për fjallë Shqipe Mehmeti Selimi. Regia, ju lutem e printoni pjesën ku ja keni shtu një minut, pa e deklaru one, për mës mi ndërprej fjallën deputetit. Regia, herën tjetër ju lutem të prisni diri sa të bëj deklarimin për t'ju dhënë kohën shtes dhe të mos veproni pa qenë e deklarume nga ana ime dhe të mos krijohen situata të tilla në të ardhmen. Shqipe Mehmeti Selimi e ka fjallën, mund vazhdoni. Fjallën gjatë. Faleminderit të ndëruar nën kryetare, të ndëruar kabinet qeveritar, të ndëruar kolegë, deputet, dashur qytetar.